Të këtyre lidhjeve? Se cila lidhje konsumohet me kalimin e viteve, por ajo që ka ndodhë, nëse me të vërtet kemi pas një dashuri, nuk humbet dashuria. Ndoshta njerëzit ndryshojnë gjatë kalimit viteve, ndoshta ndryshojnë shijet, ndryshojnë situatat, ndryshojnë në profesione dhe najherë jeta merr kohë të tjera, por nëse me të vërtet ka pas një dashuri, ajo dashuria mundet edhe me u rrit edhe me u thellu akoma më shumë, mandej krijojnë edhe disa lidhje më shumë, sepse përveç ati raportit të dashuris që ka qenë një tërheqje fizike, një ndjenje dashuris që është ajo lidhja emocionale, edhe ndoshta ato aspektet kognitive, mendimet të përbashkëta apo të kuptimet të njëjta që ka mujt me i pas dikur, me këto ndryshime gjatë jetës së përbashkët çiftet edhe mundet me i pas disa ndryshime në jetën e tyre. Por ka edhe gjithmonë edhe raste kur kjo dashuria ka shku me u rrit, njerëzit u jetu bashkë, kanë fillu me i përngjoh një anë tjetrit, ajo lidhja është bo ma e fort, përveç lidhjes e dashuris, tashmë partneri është prindi i fëmijo tante, për shambull, edhe fillon një lidhje ma e fuqishme se ta ndoshtë a thjesht ai pasioni i viteve të rinis. Kështu që unë pëlqen gjithmonë me i pa aspektet pozitive dhe gjithmonë e di që ka edhe probleme, ka edhe telashe në përqifte, por natyrisht nuk është kurgjë e pas zgjedhshme, kurgjë nuk është e pa mundshme. Nëse veç kemi një humbje të ndjenjës të dashuris, ka zgjidhje të tjera që në rastet në fund të ditës janë edhe ndarje si një opcion i cili natyrisht për fëmijët edhe i ka ato pasojat e veta që ja vlen me u diskutu, po në fund ditës nëse jeta e personit nuk po shkon çashtu që ai kishte me dashur me shku, është një zgjidhje ajo. Po një konsultant në çifte andigon ajo apo jo? Po, po. Cilat janë problemet me cilat më së shumti ballafaqoheni mes çifteve? Të tritë në ashtajon, të tritë në ashtajon ato dashuri që ka të ja bone follow, ja heke follow, gjeluzia Instagramit e du të në rjetëve sociale, kurse të moshat e tjera, ndështa jonë në përgjësi stresi i rritjes e fëmive, sot mos harojmë gratë punojnë, burat punojnë, dhe jeta nuk është aspak e letë edhe me i rritë fëmit, edhe jonë ato vështërsit ekonomike që kalojnë qiftet, ma ndë janë një tjetër problem, janë edhe tradhtit në qeft, ato që bijnë deri te konfliktet në qeft, kështu që disa nga këto problemet janë stresi i fëmijëve, çështjet ekonomike, edhe tradhtit, xhelozit. Që janë më shumë. Po ndonjëherë edhe kur njëri prej partnerëve për shembull po përjeton një gjendje të depresionit ose të ankthit, një problem vështirësi të shëndetit mendor, ndonjëherë si pasojë asaj gjendje kemi edhe vështirësi në raportin e çift. Në gjithë familjen pastaj reflekton një depresion, një antuare mund të reflektojë në të gjithë familjen, gjithë cilën më pasaj janë psikologët edhe ekspertët e shëndetit mendur në vendin tonë, në tek të cilët vazhdimisht bëjmë thirrje që të shkoni të konsultoni ose në qoftë se në asnjë mënyrë nuk mund të keni kushtet ekonomike financiare, atëherë të cilni linjat papagjes të ndihmës të cilat edhe ekzistojnë në vendin tonë, të pakta të vogla, por ato që janë mund t'ju dalin në ndihmë. Ju përmendët kushtet ekonomike dhe stresin e punës dhe dinamikën e jetës në kohën tonë. Si ta krijojmë një balanc perfekt të trekëndshit, shtëpi, familje, por edhe përkushtim ndaj vetvetes? Menaxhimi i mirë i kohës është, kisha me thonë, ai çelësi kryesor. Gjithmonë ekziston një kohë të cilën jemi duke e quajtur dëm pa e llogarit, sidomos koha që na e kalojmë në rrjetet sociale, po bën që na mos me pas kohë për veten tonë, edhe mandej kur na s'kemi kohë për veten, s'kemi kohë as për partnerin, as për familjen. Një menaxhim i mirë i kohës ku përfshihen oraret, rregullta gjumit, oraret e caktuara të ushqimit, të aktiviteteve fizike, orari punës, edhe mandej çka kime bo në atë kohën e lirë që ti e ki me planifiku disa aktivitete fillimisht për mirëqenjen tone, mandej kohën të cilën na kemi me kalu me familjen, kishme qeni
një ndimes shumë e madhe, sepse partnerët kishe me gjetë atë kohën e lirë të përbashkët, e kjo kishe me ju ndimu aty në si që po edhe familjes në tërsi. Sepse sot edhe fëmit janë tu kalu shumë pak kohë me prindët e tyre dhe komunikimi, biseda për gjëra të vogla, ndoshta edhe tu ja treguni prall para xhumit, janë të mungushëm sepse fëmit janë shumë të ekspozuar në telefona edhe teknologji. Gjithashtu edhe prindët. Gjithandaj, disa studime të cilat i po është në Shtetet e Bashkuara të Amerikës